Për shëndetje zënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës për klasën e nëndë, kemi përsëritje nga klasa e 8 me temë shëndërime geometrike. Pra në në këtë orë mësimore, do të arim, do të përmledhim të gjitha shëndërime geometrike që ne kemi mësuar në klasën e 8. Pa humbur burko, po kalojmë me shëndërimin e parë geometrik që kemi simetrin bështore. Atërre, mësuesia në tabel, ka ndërtuar një figurë, është figura ABC, që është një tre këndëshit fardoshëm. Ka marrë dhe një drejtës D dhe më kërkohet që të gjej simetrin bështore si pas kësaj drejtës D. Atërre, si do të veproj ju në këtë rast? Atërre, nga se cila pik e figurës, që në këtë rast kjo është fytyra, do të heqim pingulen bë atërre ja ku po i heq pingule nga pika A po heq pingule në bidrejtëzën D, më pas këtë pingule po e zgjas për te i drejtëzës D, dhe po masat që është distanca OA, që në këtë ras është e barabart me 7 cm, do të marë edhe distancën OA1 po 7 cm, dhe ja ku kam shënuar në këtë mënyrë pikën a 1 të njëti veprim me përsëris edhe me pikën B dhe me pikën C, nga pika B, heq pingulen bi drejtë D, me anën e një vizore e trekëndqe, do të thot që këndi që formohet është i barabart me 90 grad, më pas e zgjas këtë pingulen për tejtë pikës O1, pra po e marë pikën O1, dhe sa që është distanca o bë, po marë dhe distancën o një bë një. Distanca o bë është 8 cm dhe o një bë një është po 8 cm. Të njëjtinve primë do të bëj dhe me pikën C, dhe më pas do t'i bashkoj pikat a një, bë një, cë një. Në këtë mënyrë, unë kam gjetur shëmbëlimin e fytyrës a bë cë atyre që farë është simetria bështore. Nëse ne do të kishim mundësi që ta palosnim një tabelën si pas kësaj drejtze, do të vini mre që figura ABC do të puthitej me figurën A1, B1, C1. Atire, vetë simetria bështore, i prodhon të dyja figurat janë kongruente. Pra dhe fytyra dhe shëmbullimi janë figura kongruente. Gjdo të thot që janë figura kongruente. Do të thot që edhe gjatësit e brinve, edhe masat e këndeve janë të barabarta. Por qëfar ndryshon, thjesht ndryshon vetëm pozicioni i vendosjes së fytyrës dhe shëmbullimit në plan. Pra, në Shëmbëllimi në këtë rast ndryshon pozicionin, sepse thamë, po ne po ta palosnim figurën, si pas kësa i drejtëse, do të vëmre që këto të dy figurat do të puthitenë. Kalojmë tek një shëndërim tjetër geometrik që ne kemi zhvendosjen paralele. Atere, në kërkohet që ne të zhvendosim figurën ABC si pas një vektorit caktuar. Atere, hapi parë që është bërë, mësuesja ka ndërtuar rjetin koordinativë, ja ku e kemi rjetin koordinativ dhe në të kemi marë figurën ABC, kemi pikën A me koordinata minus 3, minus 3, kemi pikën B me koordinata minus 1, minus 3, kemi dhe pikën C me koordinata minus 3, minus 1. I bashkojmë këto pika dhe kemi formuar në këtë mënyrë tre këndëshin këndrejt ABC. Na kërkohet që këtë tre këndësh këndrejt, neve të ashtë vendosim si pas një vektori. vektori, do të ketë koordinatat 2 dhe 3. Para se të kaloj në zhvendosjen e figurës si pas këti vektori, mësuesja do të ndalet pak tek zhvendosja me vektor x, y. Atëhere, nëse, pra në traj të përgjisuar, vektori ka koordinatat x, y, qëfar do të thot x dhe qëfar do të thot y? -i? x -i do të thot se me sa njësi do të zhvendosim në figurën majtas ose djathas. Atire, nëse x është pozitiv, ne do të zhvendosim figurën x njësi djathtas. Nëse x i është negativ, ne do të zhvendosim figurën x njësi majtas. Baruan pun me x-in, kalojmë të kypsiloni, atire, y-psiloni do të thotë se me sa njësi, pra koordinata y do të thotë se me sa njësi neve do të zhvendosim pikën lartë ose poshtë. Nëse y-nin neve e kemi pozitiv, ne do të ashtë figurën i y-n njësi lartë. Nëse y-nin -ne është negativ, ne do të ashtë figurën y-n njësi poshtë. Atere konkretisht, ne figurën A, B, C do të ashtë me koordinatën 2, 3 po të bëjmë analizën e koordinatës, thamë që x ishte 2 shi dhe y ishte 3 shi. Atere, x-i është një numër pozitiv, do të thot që neve në këtë rast do të ashtë vendosim uh, x njësin, do me thënë 2 njësi djathas, dhe sa 3 njësi lartë, sepse y psiloni neve e kemi pozitiv. Atëri, ja ku po vazhdojmë konkretisht, po marë pikën a, dhe po e shvendos 2 njësi djathas dhe 3 njësi lartë. Atere, ja ku kemi, ja pika po më shvendoset një njësi, ja edhe një njësi tjetër, më bëriti këtu. Baruan pun me koordinatën e x-it, kalojmë të koordinata y-lonit. Do të ashtë vendosim tre njësi lartë, ja një njësi, ja dy njësi, ja tre njësi. Do me thëmë pika A më arriti në pikën A1, ku pika A1 i ka koordinatat minus një zero. Të njëjtën pun do të bëj edhe me pikën B dhe me pikën C. Ja pika B ku i ka koordinatat minus 1 minus 3, do të ashvendos 2 njësi djathas dhe 3 njësi lartë. Ate e rja ku është një njësi këtu, ja edhe një njësi tjetër, më pas do të kalojmë të koordinata y, do të angrem edhe këtë 3 njësi lartë, 1, 2, 3, do të thotë që pika bë një ka arritur nga pika me koordinata minus 1 minus 3, më rriti në pikën me koordinat 1 minus 3. Pra pika B ga një pik me koordinat minus 1, minus 3, më më të pika B1 me koordinata 1, 0. Të njëjtim veprim do të bëjmë edhe me pikën C. Do të është vendosim 2 njësi djathas dhe 3 njësi lartë. Ja ku e kemi pikën C, ja ku po është vendosim 2 njësi djathas, një njësi këtu, edhe një njësi këtu, vajtëm dy njësi. Kalojmë të koordinata y, do të shvendosim tre njësi lartë, ja një njësi, ja dy njësi, ja tre njësi, do të mëri këtu. Pra këtu jemi tek pika C1. Pika C i kishtë koordinatat minus 3, minus 1, ndërsa pika C1 i ka koordinatat minus 1, 2. Po të i bashkojmë pikat A1, B1, C1, ne qëfar kemi bërë, kemi thjesht vetë të mdryshuar pozicioni, vetë të me kemi zhvendosur tre këndqin ABC si pas vektorit 2,3 dhe ka, ka mbëritur të tre këndqi A1, B1, C1. Atjere, zhvendosja paralele, si që shikoni, ruan formën e figurës dhe jo vetëm formën, po të dyja figurat janë kongruente, që do të thot dhe fytyra dhe shëmbëllimi janë figura kongruente. Thjesht vetër është bërë zhvendosja e figurës e parë në plan si pas një vektorit të caktuar. Atere, kur themi që figurat janë kongruente, do të thotë që ato kanë të njëtën gjatë si brinjësh, kanë dhe të njëtën masë këndesh. Kalojmë tek shnërimi i tret gjometrik, ne sot do të përsërisim pak edhe rotullimin. Atere, edhe rotulimi prodhon figura kongruente, ajo që farë është e rëndësishme për rotulimin, është që duhet të kemi një pik e cila do të shërbej si qëndër e rotulimit, gjithashtu kahun e rotulimit, në kemi kahun orar, kemi dhe kahun kundër orar. Kush është kahu orar? Kahu orar është kahu ku figura jo në këtë rast, do të rotulohet si pas akrepave të orës rrethpikës që është që do të shërbej si qëndër e rotulimit. Dërsa kahu u kundër orarë është krahu tjetër që është kundra akrepave të orës. Gjithashtu, pra jo vetëm kahu, që neve na duhet, jo vetëm qëndra e rotulimit, por neve na duhet edhe këndi rotulimit, me sa grad neve do të arotulojmë figurën tonë. Atire, në këtë rast, konkretisht mësuesja ka marrë një shembul, Kam ndërtuar tre këndëshin ABC, është një tre këndësh këndrejt, dhe neve na kërkohet që këtë tre këndësh ta rotullojmë rreth pikës B, pika B do të si një qëndër e rotullimit, me kahu orar, kahu orar është kahu, i tilë dhe me kënd 90 gradë. Si do të veprojmë ne në këtë rast për të arotulluar figurën tonë? Hapi i parë, pika bë njerë nuk do të ndryshoj, pra pika bë me që është qëndra arotullimit, ajo do të qëndroj aty, nuk do të zhvendoset në një pik tjetër, pra pika bë dhe bë një janë e njëta pik. Atyre, kalojmë tek pika cë, Bash e kemi të bashkuar pikën C me pikën B, thjesht do të formojmë një kënd në djetë grad. Në këtë rast, mësues ja me anën e një vizore të kënd formon këndin në djetë grad, ja të bëja më pëthitet me katetin e të kënd këndrejt, ja dhe pika B, C1 do të më puthitet, pra segmenti BC1 do të më puthitet me katetin tjetër të trekëndshit këndrejt, pra sa që është distanca CB, në këtë ras do të marim distancën BC1. Distancën CB konkretisht në suësja ka matur dhe ka 22.5 cm, edhe distancën BC1 po 22.5 cm do të marim. Dhe këndi CBC1 është i barabart me 90 grad. Të njëtë gjë bëj edhe me pikën me pikën A, pra për të gjetur rotullimin rreth pikës B. Atere, kemi që A, B, është njëri katet i tre këndësit këndrejt, atire me anën e një vizore tre këndësit, do të gjejë edhe katetin tjetër, që është B, A, Njëshi. Do të, marë, do të masë distancën, në këtë rast konkretisht e kemi distancën 15.5 cm, A, B, edhe distancën A, Një, B, do të marë po 15.5 cm, dhe në këtë mënyrë, i bashkoj të gjitha pikat, pra A, Njëshin, C, Njëshin dhe B, dhe qëfar kemi bërë, kemi rotulluar figurën A, B, C, rrëth pikës B me kënd 90 gradë, me ka orar dhe kemi arritur të tre këndë që B, A1, C1. Edhe në këtë rast kemi që rotulimi prodhon dy figura kongruente, pra nuk ndryshon gjatësia e brime ose masat e këndëve. Thjesht, vetë ndryshon pozicioni i figurës në plan. Dhe e fundit, për sot, ne do të flasim për zmadhimin dhe për zvogëlimin, atyre Simetria bështore, zhvendosja paralele dhe rotullimi prodhonin figura kongruente, pra edhe fytyra dhe shëmbullimi ishin figura kongruente. Rueshin gjatsit e brinjve, rueshin masat e këndeve, vetëm ndryshon të i tyre në plan. Ndërsa tjetër gjë është me zmadhimin ose me zvogëlimin. Nësot do të përsërisim, se si kemi vepruar konkretisht për të zemadhuar një figur, ju dhe të shtëpia mund të merë një zvogëlimin e figurës, Do të u athotë mësusja më vonë këndin e zvogëlimit. Atjere, kam dërtuar figurën, në këtë rast kam një trapez, një trapez gëndrejt, dhe këj është trapezi ABCD, dhe në kërkohet që ne këtë trapez të zemadhojnë me koficent të barabart me 2 ku kemi si qëndër zmadhimi, kemi pikën o. Pra, e kemi të paracaktuar pikën o. Atere, si do të veprojmë ne për ta zmadhuar? Atere, hapi parë është që të gjdo kulm të trapezit, neve do të abashkojmë me pikën o, dhe më pas ne do të masim distanca se sa është o bëja, në këtë rast është e barabart me 22 cm, atere të njëtën distancë do të marim dë dë njëshin, pra 22 cm, ose o dë njëshi, ërsa 2 x 22 cm, që i bje është 24 cm. Pra edhe njëherë, kërë am bashkuar pikën o me pikën dë, kam matur distancën, që është e barabart me 22 cm. O dën e kam zjatur për tej pikës dë. Pra, ja ku e shikoni, që e kam zjatur. Atërre, sa që është distanca OD, në këtë rrasë është 22 cm, do të marrë distancën DD1, po 22 cm, ose OD-ja është 22 cm, do të shumëzoj me 2 që është koficienti zmadhimit, dhe OD1 do të jetë e barabart me 24 cm, pra u atë dyja mënyrat, ose në mënyrën e parë, ose në mënyrën e dytë. Atire, bashkoj pikën O me pikën A, e zgjasë, drejtëzën për te i pikës A, mas distancën O A, dhe të njëtë sa që është O A-ja, do të marë edhe A A njëshin. Kaloj të këpika tjetër, bashkoj pikën O me pikën C, sa që është distanca o cë, do të marë distancën cë cë njëshin pasi neve e kemi zgjatur drejtëzën për te i pikësë. Të njëri në veprim bëj edhe me pikën bënjë. Atere, i bashkoj pikën a një, bënjë, cë një dhe dënjë, dhe në këtë mënyrë neve e kemi zmadhuar figurën e parë me koficient të barabartë me 2. Atere, po të shikoni me vëmendje, nuk në ruhet gjatësia e brimit. Pra, në zmadhim nuk ruhet gjatësia e brimve. Pra, zmadhimi nuk prodhon figura kongruente, si që prodhon të simetria bështrore, zhvendosja paralele apo rotullimi. Zmadhimi prodhon vetëm figurat në gjashme. Qëfar do të thot figurat në gjashme? Do të thot që ruhen masat e këndeve, por gjatësit e brimve janë në përpjestim. Pra, nëse bëj raportin A1, B1, pjestuar me A, B, kjo është e barabart me koficentin e zmadimit që është e barabart me 2. Ky është e mësimi përdin e sotme, në këtë temë sunore, mësuesja arriti që të përsëriste nga klasa e 8, simetrin bështore, zhvendosje paralele, rotullimin dhe zmadhimin. Për detyr shpije, do të lë që po figurën ABCD, që në këtë ras ishte një trapezë, këndrejt, pra ju mund të merë një trapez këndrejt me për të qëfardoshme, mundohën i ta merë një pak të math të këfleta e fletore suaj, sepse në ju dhe të shtëpije do të bëni zvoglimin, pra do të zvogloni trapezin me koficient një dyta. Pra trapezi juaj do të zvoglohet ku koficient është i barabart me një të dytën. Kash për ditën e sotme, ju uroj një ditën barë.